Le orten nuk do ta njihni pas humbjes se kilogramve. Leorta Jakupi në shumë raste kalon në lajm. Ajo, duke qenë të jetë aktive me pozat e shumëta që publikon, gjithmonë duket perfekte. Këtë herë, në një fotografi që ka publikuar, shihet që ka humbur shumë kilogram dhe merve mendje të modhe me trupin perfekt. Edhe pse nën e dy fëmijëve, me përkushtimin në trupin e saj, ajo shihet perfekte. Por juve, apo ju pëlqen? Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.